Atëherë, zoti Dashefci, dy raste shkëmbim zjarri në kryeqytet në vendit tonë. Sa është e vështirë sot dhe sa punon policia për për mbledhjen e armëve pa leje, sepse sigurisht se shumica rasteve janë kryer nga armët të cilat nuk kanë leje. Padyshim. Policia e Kosovës ose Republika e Kosovës ka shumë vite më që nuk është duke shpall amnisti për këto armë. Ti merr iniciativën, ti shpalle amnistin dhe pas të amnistis jep 30 dit, jep 2 muaj. Kemi ma konkret, qka në kuptoni me amnistin dhe qysh zhvillohet kjo? Ku të gjithë personat, civilet, që i dorëzojnë armët e tyre ilegale, që ndodhe në shtëpit e tyre, nuk do të precedohet asë një precedent penal për ta. Do t'jen anonim dhe nuk do të meren asë një hetim për ta dhe kjo është e garantuar nga shteti me ligjet në fuqi. Sa ka kësi armësh në vendin tonë? Në vendin tonë, pas publikimit që e kam publikuar, po flasë vetëm për vitin e kaluar, 315.000 armë ilegale, si pas hulumtimeve të mija që i kam ba në organizata të ndryshme, kredibile, ndërkombëtare, ndodhen në duart e qytetarëve të Republikës së Kosovës që nuk duhet të ishte kështu. 350.000 është numri. 315.000 armë ilegale si pas hulumtimeve të tyre dhe ato statistika i pata marrë dhe i pata qitë edhe në publikim sepse shkrimi ka qenë si apel. Të përqëndrojmë në amnisti dhe pastaj qka. Kur kjo amnisti të përfundoj, toleranca duhet tjetë zero. Pra, Ministria e Punëve në Brendshme e ka për detyrë si që dhe e ka bërë. Këtu nuk jem për kritika, jem për motivim, për vazhdim, për pozitivitet, zbatone në vepër luftimin, politikën e luftimit kriminalitetit, kurse Ministria e Drejtësisë ta zbatoj sa më parë strategjin penale dhe që tjetë në koordinim të plot me polici, organik akuzës dhe gjyqësi. Kur këto halka i kenë në funksion 100%, ne automatikisht mas një jave, maksimum, mas 30 dite, ne du të shohim pozitivitetin, ashtu si që përmenda rastin e Londrës. Njerëzit i tërzonin armat, sepse këta njerëzit që posedojnë armë, duket se ju duhen për të gjithë për çështjet e tilla. Mendoni se do të kishim vullnet që të tërzonin armat? Po, ata nuk, shambull konkret, ka vullnet, ose s'ka në vullnet, shteti po ta kërkon, ti mos e dorëzo, por pastaj... Cëllat janë format e stimulimit, që do të stimulant e shteti këta një ashtë ti dorëzon në armë? Shembull konkret në shtetit përëndimore nuk është